Është koha tani të flasim për një film të ri që do të kemi mundësi ta shohim shumë shpejt. Aktualisht është në procesin e postproduksionit të montazhës dhe detajeve të tjera. Gjirimet kanë përfunduar. Flas për filmin Sharing, ku në një prej roleve kryesore të këtij filmi kemi të dashurën tonë Medina Surdullin, e cila paraqitet për herë të parë në rolin e saj si aktore. Përveç Medinës që kam në studio, jam edhe me Orhan Hajrizin, që është producent ekzekutiv i këtij filmi. Do të flas edhe për Click Production që ka marrë përsi për realizim në kësaj krimtarie dhe gjithashtu edhe me Grani Dragaj, që është regjisori i filmit. Përshëndetje, faleminderit shumë gjithëve që jeni me ne në studio. Faleminderit shumë për ftesën. Faleminderit për ti, Medina. Po Medina, kënaqësi gjithmonë kur të kam në studio. Si, faleminderit. Dhe po ndihem shumë e privilegjuar që e kam një aktore të ardhshme në këtë studio. Si është kjo eksperiencë? A kalove mirë? Eksperienca ka qenë mjaft e mirë. Ka qenë jashtëzakonisht shumë e mirë dhe e ko pas një rëndë shumë të veçanë, një këtë fede. Që unë jam shumë kurioze me të po aty në cilësin e aktorës, edhe nuk kam as pak dyshim që ke bërë një punë të mrekullueshme. Edhe i di disa detaje të cilat do t'i diskutojmë edhe me tëftuarit tonë për atë se sa harmonike sillti brenda ekipit, sa shumë je kënaqësi brenda ditëve të gjirimit. Por, Granit, ideja e këti filmi ka qene jotja, apo jo? Pse vendosë dhe qarë, dhe themi, tematika në pikat të shkurtra. Nëse do të përshurim filmin me pikat shkurtra, do me thonë është dashuria e një motre me Down sindrom për vllaun e vetë sapo lindur, do me thonë. Ku si personazh kjo punon disa kartolina të cilat ato me punën e saj që e ka bëjë shpërndon me një shumë katësh objekt. Dhe gjatë rrugës sajna, do me thonë, çdo hymje hasme ka një historie të ndryshme. Dhe gjatë rrugëtimit sajna kjo gjithon tonë kuon për personajë jonë, dhe me thonë shive duke dhonë dashë, një pozitivitet, edhe deri kështu deri në fund të filmit. Kurse, si ide kjo ka qenë prej vitit të kaluar, dhe me thonë gjatë marsit vitit të kaluar, po në shtator të vitit të kaluar, kemi fillu me fazën e pre-production. Edhe, mandej, hapas hapi, edhe kemi ardhë deri të finalizimi i skenarit dhe kemi fillu me fazën e prëllimit në janar të këti viti. Ku për mu jarë zakonisht ka qenë një eksperiencë veçon, se ta thëmë drejten për tretizimi i personave me aftësi të kufizume në film or sfidë në veti. Se gjatë tonë kohës mundën me ndryshu rrethonat, gjonat. Nuk është njëjtë sikur me punu me aktor profesionist. Këti me një aktore ki shumë të letë, kja përsh një rëthon, një loj, një indikacion, kurse kja i ka pos sfidat e vete. Po duke ju falendru bashkëpunimit e shnorë që i këna pos me Medinën edhe prova intenzive për atë triom, do shta, gjdo ditë ashtut kemi arri që mos me pos asë një defekt gjatë procesit të gjirimeve. Për të shka ka shku mirë. Nërka që Click Production i hapi dyërt, edhe dha drita një shilë realizimit të këti filmi, apo ju besuat të këtë projekt me njëherë? Po si që tha dhe Graniti, fillimisht, kur erdhë Graniti me propozimin që të nxjerrim një prodhim, si që është filmi Sharing, edhe tematika e cila më spjegoj Graniti që do të trajtohet dhe shtjelohet për mes syret kamerës, pa hezitimi thash po. Në Kosovë e dim gjithë së ashtë fështirë dhe të hysh në prodhim të një filmi apo emision apo që ka të qoftë ajo. Me gjithate neve si Click Production kemi bërë shmas që ta përkrahim këtë ide e para punës si kaos, do më thonë që për herë të parë është ka zhvillohet diçka, është ka shtjellohet diçka në farforme për mes syrit kamerës, flasin do të për personet me sindrom Down. Në fazën e zhvillimit që shë përmendi edhe Graniti, që nga marsi, kur fillum, u mishnum shumë, do thotë, me idejën e filmit, dhe pastaj fillum përgatitjet e nevojshme deri në realizim. Filmi sot është në post-production. Premiera e filmit do të hipet me 21 mars. Jo rastësisht e kemi zgjedhë datën 21 mars, sepse është dita ndërkombëtare e personave si sindrom Down. Kështu që me 21 mars do t'jepet edhe premiera këti filmi. Pra dhe pak ditë, Medina, dhe risa ta shohim filmin,
A the që do të më japësh një ftesë për më ardhmë pa filmin? Se jam shumë kurioze, kam shumë qejf me pa filmin. Okej. Okay. Besoj se edhe ju do të jeni pjesë marrë e këtij filmi. Që do të falësh për 21 mars, për ditën botërore ndërkombëtare për persona me Down syndrome. Ju dëshiroj edhe ftesat që edhe ju këtë të gjithë emisioni televiziv në RTK do të ftoj në një ftesë që do të shikoni një film. Shumë të rëndësishme. Faleminderit shumë paraprakisht këtu për ftesën, po doja dija pak se ne po i shohim edhe disa pamje të shoqërimit ku ju keni qenë në xhirime. Çka të ka pëlqyer më shumë ti në këtë eksperiencë? Eksperienca ka qenë shumë e mirë, ka qenë mjaft e angazhuar, ka qenë mjaft si një lloj aktiviteti që më pas një rol shumë të veçantë. Më ka arë shumë mirë që dhëna me falemderu Orhan Hajziri edhe Grani Dragan e si dhe ka bo një mundja shumë të madhe edhe më ka bo përsipje shumë të mirë. Pra je knaq, apo jo? Edhe pse di që ka qenë shumë ftohtë, apo ka qenë shumë ftohtë në xhirime? Një ka qenë asë pak e ftohtë, po ka qenë pak e nxehtë. A pak e nxehtë, se di që janë bërë xhirime në dimër, po më të rëgoje që vullneti i Medinën se ka bërë që nuk e ka ndjeve. Edhe procesin e të xhiruarit jashtë në temperatura të ulta. Po aktorët e tjerë kush janë pjesë e këtij filmi? Sepse di që është një casting po, mrekullues. Aktorët, domethënë, kemi casting prej më të mirëve. Ndoshta edhe jam shumë falendërues ndaj tyre që ju kanë bashkuar këtë projektin. Sipas aktorin kryesor të filmit e kemi Medinën, andaj e kemi Selman Lokaj, Mirvete Kurteshi, Abdullah Gjikokaj, Avnet Dalipi, Yzer Meha, Orita Agushi dhe një kast e madhe tjetër e statistave. Dhe më thonë, këta janë kasta, po nuk nështë pa punën e tyne, pa angazhimin e tyne, dhe shka do këshumlon mongë, po pa tjetër duhet për me falendru edhe ekipin e filmit që kanë qenë një jarë zakonisht profesionista që ju kanë bashku këti projekti, të fillu për e drejtorit të fotografisë Berem Gjinovci, që në ka bo një punë një jarë zakonisht mirë në aspektin fotografik. Ndë e konsulent kreativ të filmit e kemi pasë profesor Nismes Jarina dhe ekipa tjetër të njëstë Kësim Rama, e kështu me radhë një ekip bajagje e madhe, po që tonë jemi konë në disponim, jemi konë e kemi përqafu ashtu si projekt, edhe të thëmë drejten në fazën e gjirimeve, kur gjë mongu nuk kam eta. Êshtë realizun pritëshmëria juaj një qështë? Gjithë shka qysh ka qenë planifikume ashtu ka shku. Vjen shumë mirë. Cili më ndozë të tjetë rukëtimi i këti filmi? Përmende pra që data e premierës të tjetë me 21 mars, është edhe një ditë shënuar për personat me sindromën Down, dhe më pastaj, a keni menduar që do të jetë pjesëmarrës në për festivalet ndryshme? Po gjithë se si, neve veç kemi fillu ashtu kontaktet e para me festivalet ndryshme anë në banë botës, do të provojmë që këtë film të nëzirim gjithkun ku do që ka mundësi dhe të në jepë të hapsira. Sepse përvecit tek ne është i rol, jetëm edhe tematika, edhe paracitja e një personajës si Medina, besoj se i rol duhet jetë edhe për shumë vendet të tjera. Pa tjetër, kjo është do dhe arsyja do të që po mirë pritet si ide, kështu si koncept, ku do që po e bisedojmë me shpit tjera filmike, me kinot e tjera në përbot, po besoj që dhe të pranohem e mirë, sepse ashtu i kemi feedbackun prej jashtë, kështu që filmi për vitin e parë definitivisht do tjetë, do të lëndroj një farforme në përbot, në për kinematografi, dhe për në kino të ndryshme, pas taj të shohim se qysh përfëndën tutje. Pra, ideja është që ju do mundoheni që me shfaq filmin sa më shumë edhe për me përqu mesajin e mirë që jepën në këtë film. Jemi në fazën e përfundimit, faktikisht, marveshjes me një kompani për distribuimin ndërkombëtar të filmit. Kështu që të shohim sa përmunim me mbrinë në këtë drejtim edhe qysh po hes tutje.
Ka që në Granit, sa i përket edhe gjirimeve, e dim që shumë projekte ndoshta janë shtyë edhe përshkak të kufizimeve, përshkak të pandemis, problemeve dhe të tjera që kanë ardhë në këta aspekt. Ju keni pas në një vonis në këta aspekt, apo ka shku gjithë qka ashtu si që është planifikuar? Jo, nuk kemi pas në një vonis, po e kemi gjithë kohën e mirë, të gjithë jemi kënë të kujdeshëm ndaj masave, që të njoni kemi respektu masat maksimalisht. Po nuk nga ka pëngu në proces aspakt. Muti ka qenë iftap ta, thëmë drejten, ka qenë sfit, po gjithë shka ka shku mirë. Si është e bashkëpunimi me Medinën? Tash më ndua më shumë detaje, të thotë, jeni marë intenzivisht me rolin e saj, e ka kap shpejt, sa të se qëfar po kërkoj prej saj? Ta thëmë drejten, ka qenë përtej prej qmerive të mija, bashkëpunimi e me Medinën, se Medinën e ka sugjeru produksioni, në thonë që e njofëm si vojës, producent i gane, edhe më ndaj takimi jam i parë me tonë, ka qenë shumë jafërt. Edhe kjo edhe prej provues ta me ma heret, ta persona për nime janë dorsën edhe nuk e kursej në spak vetën për me jo pozitivitet, dashni, edhe janë të pakusht e ashtu. Edhe pas diskutimit parë me Dinën, kemi fillu me leximin e skenarit, prova, mandej provat bashkë me kastin tjetër. Edhe kjo u lidh me gjithashtu, ta thëmë. Edhe nuk kemi pas në një telashe, kemi mojtë prova i intenzive, ma Dina Edimi që është edhe pianiste, notin e ka gjithashtu. Shumë e daretuarë. Kjo ka qenë si sfide parë për ta, edhe nuk ka hezitu për me kërku pej meja, dhe në që shumë e konë kjo, që shumë e konë kjo, që shumë e konë kjo. Por rrethonat që na ja kemi kriju, gjithka ka shku perfekt. Provat jenë konë ato që qërat nga ka një mu, më ndaj edhe në procesin e gjirimi që nuk imi post asë një të lashe. Ju të rralla i ka intervistat me Dina, vetëm unë ka intervistu disa herë me Dinën, edhe ka qesë edhe eftuar edhe kolegëve të mi, edhe në televizionet e tjera. Ty po të pëlqen të jesh para kamerave? Po. Po e ndjen vetën njërë? E ndjej me knatësi. Vjen me knatësi edhe në studio televizive edhe në film, ke pas qarë. Edhe, film. A ju ke të regu edhe shokve, shoqeve për këtë eksperiencë? Me këtë eksperiencë e këmë pas një andër që mi ka ndu kredë veshës një vetëmi edhe kulde vetëmi të punës që do të faqët edhe filmi edhe njësëmën edhe të emisionit RTK. Dhe me sigurit do t'jenë tëftuar komuniteti apo jo në premierë, do t'kenë mundësi me pa? Pa tjetër, neve veç qysh në fazën zhvillimit kemi bisedua dhe me shoqatën e Sindromës Down në Kosovë. Ata do t'jenë tëftuar edhe organizatat tjera ndërkëmtare që operojnë Kosovë e cilët meren në këtë kategorit e njerëzve. Do t'jenë tëftuar të gjithë komuniteti artistik për premierë, kështu që nuk po zbëlloj ma shumë se i përgjët premierës, sepse kam bete edhe shumë pak ditë, kështu që të shuhojnë. Duke shuizuruasin që ju kam mësafir, mund të plasin pak edhe për projekte të tjera të Click Production, sepse e di që është një produksion që nuk ndalet, ka vazhdimisht prurje? Pa tjetër, falim dhe shumë për këto fjallë, gjithësësi si produksion, neve kemi 15 muaj që operojmë në tregun e Kosovës, për një periu kashtë shkurt kemi mri me nxerë një serial me 5 epizoda që tash filmi shërin, jemi në fazën e fundit faktikisht të pregaditjeve të misionit për fëmi që do tjetë në një nga televizionet tjera. Premiera e ati emisionit do tjetë me 27 mars, do tjetë një emision që deri tani nuk është pa në tregun e Kosovës. Do tjetë një skenografi unike me moderator shumë të mirë. E kemi Teuta Krasniqin dhe moderatorin tjetër Lir Hajrizi, një djali ri. Që premton shumë. Premton shumë. Kështu që besoj që do tjetë një prej emisioneve ndoshta matë mira që është rëdhu në ere në tregun tonë. Gjithësësi, po du me shfrytëzu rastin që mi bo thirje të gjithë atyre që kanë ide, të gjithë atyre që kanë skenar, të gjithë atyre që dojnë të hesin tuti me projekte atyre, të vinë të bashkohën në Click Production, sepse neve i kemi dyrë të hapara për gjithë. Kjo është e rëndësishme për gjithë ata që ndoshta kanë ide, kanë mundësi, kanë motiv, por nuk e kanë atë derën ku të drejtuam, pra ju poja jepë një këtë mundësi. Tani ma
thjesht edhe përmes ekranit juaj, po ju bëj ftesë të gjithë atyre e janë në Click Production. Kemi dyrë të hapura, kemi mundësi me i përkraj idetë edhe projektet të tyre, qysh e përkraj edhe idenë e granitit, kështu që jemi të hapur, kontaktet tona janë gjithmonë në rrjetet sociale, zyrat tona kemi këtu në Prishtinë, andaj E vedi që momenti juaj për me punu nuk mungoj, kështu që... Absolut, nuk mungoj asë njerë se e di që ka të me thonë për krijust, sa është e vështirë, vetë të bojnë diçka. Tani e kanë produksionin Click Production, i cili do t'i përkrojnë në gjdo hap idetë të tyre deri në realizimin përfundimtar. Një mundësi shumë e mirë, sigurisht. Granit, ka diçka tjetër në cilën je i fokusum? Mund presim ndonjë projekt të ri filmik për i teje? Po, kemi diskutu edhe një projekt tjetër, po deri sot diçka të jetë ma konkrete, pelojme një herë me kajs, një herë jemi në fazën e post-produksionit filmit, jemi fokusu ma shumë të ky film, deri sot të jepet premierë dhe distribuimin e tina në për festivale, ma ndaj ka kohë dhe... Edhe ne këtu do t'jemi gjithmonë dhe i presim me shumë knaci projektet e tila, të mirë menduara, të mirë realizuara, është përneve gjithë mërë nëci. Faleminderit shumë që ishi pjesë e programit tonë, edhe ju dëshiroj shumë suksese. Pjesë e emisionit tonë, a? Pjesë e emisionit. Te kemi diskutu këtë program dhe emisionit. Po, është mirë me bo dalimin mes programit edhe emisionit. Këtu të lanë Kosovë, pjesa dërmuse e televizioneve, medjave në përgjësi, po se di me qëllima pa qëllim për e përzinkat, termin programeve emision, kështu që programi është një tansi, është ajo menyja dhe emisionet janë pjesë e programi, kështu që ju kësha lumët edhe juve, mos me thonë programi mëngjesit, po është emisioni mëngjesit. Ja, ku e thamë pjesë e emisionit mëngjesit. Faleminderit shumë, ishte shumë kratësi. Medina, faleminderit shumë. Faleminderit edhe ty. Kratësi si gjithmonë. Do kemi një pikë muzikore, më duket regjia dhe do të kthehemi shumë shpejt për të përshëndetur bashkë për sot.